këtu pranvetes kam të madhin që veç hala pa ja përmenem një më liga diqysh. Jo bashkë qa që jo se sante për me kalle, jo ashtë me asi qa po dion vlad, 100.000 emnat femna vi ke knue. Ja be 100.000, si kam knu, po i kam knu do sane që janë konë mama. Linda. Pse bashkë Linda be dhu? Pse unë jam Linda. Dhe më dhane kam knu dhe Teuta. Edhe Teuta, Leonora. E ashtë, në atë kohë janë konë të më dhonë, Kong tash i thoj rinia sene vene, tash ka ndryshu sistemi ma ndryshe pak edhe tash i kimi lonë emnet mo. Po si ndi është sante, pasi që ire në kalume që ishim, që të kishim aktualisht në intervist, ishim duke folur për një temë mjaft tragjike, mjaft ndishme, edhe pse nuk harrohet, por me një anë e kemi të i kaluar. Dhe sante gjendemi ta quaj ashtu me një farë feste, me një farë gulmi, për gjithë shqiptarët, pasi që jemi kualifikuar për të luajtur në kampionatin evropian. Po, mentori, si ndihet? Dhe me thonë me plesë në Paris. Po. Shiko, po më vjen mirë që po japë intervistën tash në këtë ambient, kështu që shash, se në para këtë jove, kërë kam thonë intervistë, ka qenë edhim si ka qenë ajo situatë, kështu që ishalla nuk përsëritet ajo kur mua dhe vetëm kështu, si kur sonte të bëhet mirë, si ndihena unë, si jam ndihena në atë moment, du më thonë, kur fitoj Shqipëria, së dija ka pas kësi më të malë najherë, me gjithë se unë jam fan si Barcelona, si flakta ma, për komptarja për të ndryshoj ke mendimin edhe për të ndryshoj ke ndjenjat. Ka ngre gjaku, sigurisht? Sigurisht i po, dhe kam shumë me që aty në që lujnë, si granitin, tavlantin, fakt, si kur Naserin, do të thonë që i njoh personalisht edhe kur ishim këtu të luajmë atë futboll të mirë dhe me atë vulkan të zemrës, me atë vulkan të gjak që e kanë në shpirt. Ish kënaqësia më e madhe zi se ne përshkruaj. S'di, nuk di, çka të them. Se sa i lumtur kam qenë atë në ato momente atë çaste. Mendoj se përveç Barcelonës nuk do të ketë ekip që do të bëj tifo për të kanë, po ja që kish. Dhe keni dalur ndonjëkohë në ato momente me festu dikund jashtë këtu në hapësirë apo sigurisht besoj që keni qenë në Zvicër apo? Thom drejtën isha në Zvicër, isha ishim të shikoj me një me gjithë që e disha që ka do të fitoje Shqipëria se e di çfarë ekipe ka që u bën Shqipëria jo me Serbinë ajo ka aksident në futboll ndodhen ato të një herë më miri edhe sfiton po mundet ndodhe një herë dy herë s'ndodh tri do të thonë e pritesh që fiton po me dal jashtë kreç shok dolën po unë nuk dola se nuk do isha me dal jashtë me festu e festova në shpe dhe u knasha shumë. E kam këshirë e prisë prap lojen, edhe jam knasht, t'i këshirë rrjetet sociale, t'i këshirë televizionet, ku ka pas shqiptar digital, me dëmëdhe një ka fruktoseni që ka mujtë mi pas me super sportin me gjenë ato. Kështë që akon një knasësia veçan, shumë jam një, tamam jam një njërë që egzistojmë si popull i modernizumë dhe e meritojmë ku duhet më konë gjithë popullit Evropian që janë. Pa tjetër këta, me një anë e arritëm, por ta shofëmi tash se qëfar do të ndodhi me tutje. Po shiko, tash a janë sport. Na e dimë se atje kanë shku këtë ekipët e matë mdojat botës, atë janë Anglia, është Franca, Gjermania, të më dhanë. Beransia me morë pjesën që kemi morë, më konë ati ku duhet më konë, tash e. Qëkat një lojë që të fitojmë, është një plus për neve. Edhe të më dhanë gjithë ato që adhërojnë futbolin, që dojnë shtetin, ta përkrojmë. Unë për veti kam siguru 3 biljeta për në Francë, pitash i kam që njerëzit për mi, për mi siguru. Faktalas i kam siguru, po do më dhe njën gati, e kam një mjek në Paris. I gatshëm për me shku. E kam një mjek atje në Paris, e përshëndeset ata Arbenin, edhe do më dhe kam bisedu me ta, më ka thonë për 3 biljeta, 3 loja e kitë sigur ta. Besoj që do të shkoj dhe do të jem aty prezent një 3 loja me shiku për Shqipnin. Pa tjetër, këta do ta dëshironte se cili shqiptar që ta bënte? Ishalla... Për mundësit? Kur do njëri i banë mundësit, na që jemi si domos në Evropë, kemi mundësi. Pa tjetër, ne kemi mundësi, por po flasë edhe për atë pjesën që nuk i kanë mundësit, por shpesojmë që ndo njerë të heqen vizat dhe t'jemi kështu të lirëshëm. Ishalla heqen vizat për Kosovën, unë jam i Maqedonisë, po Maqedonisë ja kanë heq vizat edhe Shqipnisë, po dhe Kosovës duhet mi ajekës, i vetëmi popull që i kanë që i povujnë për viza, për me dalë, me pojnë njerëzit pak edhe Evropën, se edhe ato janë Evropianë dhe janë ma civilizumë se këto që janë, po
Nuk e di, politika e bandë vetën, për politikë, smirna me politikë dhe së më takon të flasë për politikë. Jo, one po e qesë politikën qanina, për pëndalim këtu të ku e cekë e Macedonia. Edhe pse e di se ti nuk e cekë kështu të me zamër, se je i vedishëm dhe je i përqendruar se jemi një kom shqiptar, po isha ndalun ato me fjallë të ati plakut, na kështë cek pak a shumë se qka të ka thonë, kur i ke thonë se përshkoj me këndu më pej. Ata e kam thonë njerë televizion, zdi, misti njësh, po. Aja ka ndodhë rastisht të shku për rrugë, pa e kam të regu, po për të regu e prapë. Po, të regon tash për një këtu, shumë okay. Ju ka ikë dikujt dhe... Edhe dha ku shkoni ju, dha shkoni... Ja vlen me ndëgju. Po, dha ku shkoni, shkoj me knu, qish me knu, dha. Dha shpo dhe ku, dha shmë pej, në deçan. Qish mërë tha ju Macedon, te e neonën e Macedon, si tha tim me knu. A pa ka këngatar Kosova, edhe nuk në i hoqke ishtu nasha. Pa nejse, me gjitha ta, ajo ish një pjesë privat. Okej, okay. Qka presim fonsat matutje prej mentorit? Kënë do një projekt tri, apo... Tash për vitri kam bo tri konga, tash dalin shumë shpejt, di balada dhe një konga ritmike, janë përpunu me të virusit, tekstet Fatmir Muja, besoj që do t'jenë të mira. Nështë asimu i dashnia jeme e gjallë jo, po që t'i pare do t'jenë. Pa mund nga të regosh titullin, apo paka shumë se qka përmbon? Përmbojnë tema dashurisë. Në i sen me vujt apeta? Dy me vujt një më knash. No, mentorja, paske bo dy një. Qa me bo tash, duhet. Pës përna cek diçka ndo një... Ashtë një... Një e bërë... Kanë të vogël, paka shumë, pak të nësëm... A më tash... Tash jam edhe i bloku, mëse... A për ndëgjene dhe muzikën. Edhe kërë bjen... Kërë bjen një sen në kry... Tash më qakordojnë gjithë shka dhe... Edhe i kërkoj falja dhe... Shikuzve juve, se në shtatës kam folë mirë... Jam gutë, se për... Kam folë si pak... Pak si me shtres, se du tash... Jam bo gati me dal... Me dal me kënuat, kemi shumë këngëtarë është Goldi, Sinan Vlasaliu, Sinan Hoxha, Vjolca Agjiu, Shkurte Gashi, gjithë janë. Ajde të përshëndesmi, gjithat mira, sukses. Falemderes, sukses edhe juve, falemderes.